ligji e përcakton mënyrën se si duhet të prolongaritet skema e parapagimeve, pra plani i parapagimeve të kësteve për tatimin mbi të ardhurat, pavarësisht nga përgjegjësia tatimore që tatim paguesit kanë, tatimi të shtuar mbi fitimin apo tatimi mbi fitimin, dhe përcaktohet në mënyrë shumë konkrete që kjo prolongaritje bëhet mbi fitimin e vetë deklaruar nga tatim paguesit në periudhën paraardhëse. Ajo çfarë do doja që të theksoja që në fillim të këtij misioni është fakti që nuk kemi as pak në terma as të ngutjes dhe as të nxitimit për të tatuar shërbimet profesionale, pra tatim paguesit që ofrojnë ushtrojnë aktivitetin e tyre si shërbime profesionale, pasi jemi vetëm në terma të zbatimit ligjit. Drejtoria përgjithshme e tatimeve është institucion ligjzbatues. Jemi përpara një ligji i cili është miratuar në fund të marsit të vitit të shkuar. Pra ka pasur një periudhë mjaftueshme kohore për t'u njohur, për t'u mësuar edhe subjektet, sepse sigurisht është diçka e re për t'i rikthyer, për t'i përfshirë, po themi, në skemën e tatimit. Pikërisht këtë doja të shpjegoja që ligji ka është miratuar në fund të marsit të vitit të shkuar dhe hyrja e tij në fuqi pra efektet e tij filloi nga 1 janari i vitit 2024. Ndërsa akti normativ si një akt me fuqinë e ligjit dhe vendimi i Këshillit të Ministrave që përcaktonin kategorinë e tatim paguesve që do të përfshiheshin në këtë skem, duke përcaktuar gjithë kategoritë sipas kodeve të ushtrimit të aktivitetit, është miratuar në muajin dhjetor. Megjithatë, nga administrata tatimore gjatë kësaj periudhe, pra që në momentin që vendimi i Këshillit të Ministrave u miratua, janë marrë masat për të informuar tatim paguesit në lidhje me këtë ndryshim ligjor. Pra për të informuar pikërisht këtë kategori tatim paguesit, të cilët pas disa vitesh me shkallë tatimore zero, në vitin 2024 do duhej që të përfshiheshin në skemën e tatimit dhe të parapaguanin këstet paraprake të tatimit mbi të ardhurat. Zoti Dhama, keni pasur kohë mjaftueshëm, si që thot edhe zonja Çelmeta? Kjo punë e kohës një çështje këndvështërimi. E para njerë që vërtet ligji doli u miratua në mars, por të gjithë prisnin do ishen apo s'do ishin përfshirë në atë të famshme në list, që si pas ligji duhet dilë të pas 3 muajsh, nga data e ligji dhe dolin pas 9 muajsh. Dhe kur dolin muajin dhjetor, të gjithë panë që shpresë atyre nuk ushua, me fjalë, sepse një pjesë e mirë me logikë mendonin që s'do të ishin subjekt i kësaj liste. Dhe në fakt, doli që në atë list u fut çdo gjë që konsiderohet shërbim. Ani po të flasim profesionet lira dhe flasim shërbime, janë dy gjëra kret të ndryshme. Kur tha flasim profesionet lira, janë profesionet që ushtrojnë, që ushtrojnë nga profesionist të certifikuar, profesionist të certifikuar, të reguluar me ligjë, ose të paktën që në thënafsi e tyre profesionale që ofrojnë shërbime të publiku, është e provuar. Dhe jo çdo person që del edhe kryon një shërbim qoftë në mënyrë të përsëritur ose të rastishme është profesionist i lirë. Nuk është e vërtet kjo. Kjo është e para. Pastaj, ligji vetë në vetvete kryon një numër të madh, të themi, pasigurisht dhe konfliktesh dhe mos kuptimesh. Për shembull, çfarë konkretisht? Po për shembull, ligji thotë që do të tatohen profesionistët që kanë deri në 2 ose 1 të ardhurat 90 apo 80% nga një klient apo nga 2 klient, do të tatohen me tatimin 15 dhe 28%. Si do logariten tatimi para prak? Njoftim tatimor në erdi që shikoj, ju do të tatohen 15%. Ja, na e shpjegon zonja Çelmeta. Si do të logaritet, zonja Çelmeta? E kisha fjallën për konfuzionin më shumë se sa shpjegimin. Më falë, nuk doa një shpjegim tani, po për shembull, unë që konsiderojësha që kam vetëm një klient, për shëmbëll, dhe mendoja që do logaritet e shtatimi 15%, 13% dhe 23%. Kur të me vjen para pagim, me thot fitimi juaj është kaq vitin e galuar, me 15%. Tani, do të kemë 13% dhe 23%, apo 15%. Nuk është pa qartë kjo, në këtë kontekst. Pasa ka dhe elementet tjerë, thua shtatimi thjeshtuar, ligji nuk njeftë shtatim të thjeshtuar. Nëse jam subjekti këti ligji,
nuk janë subjektit tatimi thjeshtuar. Pra, krijon një konfuzion në dhejnë përgjësin tatimore. Qa përgjësi tatimore kam? Jam tatimi thjeshtuar, kam minur tjetër tatimi. Apo jam i tatimi fitimin e këti ligji. Dhe fillon pas edhe konfuzione që ore si do logaritë, si do të paguaj. E treta një problem tjetër është përfshien një numri mas shërbimesh. Numri ato e që përfshien fakt ka ndryshuar. Një është të thënë 38, një është 29, pas e delë 31. 35 mista, po na e tha edhe... Po ka ndryshuar vazhdimisht. Po të shikon një relacionin e ligjit, në duke se është thënë 38 milion. Ka ndryshuar, pa nese, së shky problemi. Po, si do jetë në raset kur bizneset të vetë punësuarit, zhvillojnë dhe një aktivitet shërbimi dhe një aktivitet tregtar. Është thënë në... edhe në sjarime që ka dhe në organit tatimor që shiko do bën një kërkes dhe të rje për gjysh me tatimeve dhe ajo pastaj do t'ju përcaktoj që ku do jeni, ku s'do jeni. Do thënë, kjo nuk kryon një konfuzitet? Si mund të zgjidhet kjo konfuzion, zonja Qelmeta? Dhe pse shkryuar? Atyre, ndohet dojë atë cilje në vëmëndje faktin që vërtet kjo është viti i parë i hyrjes në fuqit ligjit dhe akti normativ përcakton që përjashtimisht për vitin 2024 do të vijojnë të jenë në fuqi përgjegjësitë tatimore dhe deklaratat tatimore, le të themi të vjetrat, pra tatimi thjeshtuar mbi fitimin dhe tatimi mbi fitimin, përjashtimisht për vitin 2024. Dhe mënyra se si tatim paguesi do të deklarojnë, do të vijojë që të jetë me këto deklarata, pra për vitin 2024. Pra me formularët aktual të vjetër. Me deklaratat, po, me formularët e tatimit të thjeshtuar mbi fitimin dhe tatimi mbi fitimin për cilët tatim paguesit janë përgjegjës, në bazë të përgjegjësisë së tyre tatimore.